Rreti i Tropojës, apo si që njëhet ndryshe edhe si Malësia e Gjakovës, është vend banim që shtrihet në Shqipërinë Veriore dhe sot është një zonë e lidhur shumë me Kosovën. Sa po të hysh në Tropojë, do të shohësh shumë bukuri natyrore të cilat nuk mund të gjenden askund tjetër. Bjeshk të larta, lisa të gjatë, fushat të gjelbruara, shtëpi karakteristike të banimit, një zonë jo shumë e urbanizuar, por shumë atraktive për turistët. Kjo krahinë e cila ka ndihmuar shumë shqiptarët e Kosovës në periudha të ndryshme historike, dallohet edhe për mikpritje. Nëse shkon për herë të parë në Tropojë dhe je rrugës për në qytetin e vetëm në këtë rreth, Bajramcur, duhet të kalosh nëpër këtë rrugë, ku domosdoshmërisht do të ndalosh që të kesh të paktën një fotografi nga aty. Rrugët që të shpinë për në Bajramcur janë relativisht të mira dhe udhëtimi në për to të ofron një pamje jashtëzakonisht të bukur të cilën jo çdo kund mund ta shohësh. Pas rreth një orë rrugë nga Gjakova, arritëm në qytetin e Bajramcurit, i cili në qendër të tij ka të vendosur përmendoren e heroit kombëtar Bajramcuri, emrin e të cilit edhe e mban ky qytet. Edhe pse i vendosur në një pjesë turistike, Bajramcuri ka mbetur një qytet jo shumë i zhvilluar. Pavarësisht kësaj, historia, tradita e kultura janë elemente me të cilat krenohen banorët e kësaj treve. Në qendër të Bajramcurit gjendet Muzeu i Qytetit, i cili edhe pse ishte shkatruar në trazirat e vitit 1997, sot është në gjendje relativisht të mirë. Vizitorët në këtë muze mund të shohin një pjesë të traditave e kulturës së kësaj popullate. Kam të mundur të fusim disa materiale, duke përfshirë veshjet ndryshme të krahinave të vendit, këto do të thonë Malësisë Gjakovës. Ka disa veshje që janë tipike të Tropojës, ka edhe tjera si çështja e aty edhe Malësisë Madhe, për të krijuar një imazh sadopak për veshjet popullore. Gjithashtu te kanë anëna kena bën të mundur një improvisimin e një odit kulc malësore me element përkast që i përkasin një kule, përkatësisht të odës burrave, me qëllime, sejade, jastekt e leshit, postagjiat e tjerë që janë elementet tradicional. Jemi mundu të përfshijmë edhe disa vegla pune, që janë përdorë gjithsesht në këtë pjesë të Shqipërisë, që është Tropoja, Malësia, Gjakovës. Gjithashtu kemi bënë mundë edhe sigurimin e disa veglave muzikore që janë përdorë në këtë krajinë, si që është lauta, sharkia, qiftelia, defi që i themne, edhe fylli.
Nga ky muzej, i cili vizitohet shumë edhe nga nxënësit e shkollave, ne takuam edhe njeriun i cili njihet si enciklopedia e Tropojës, Ali Mulën. Edhe pse mbi supe bart shumë vite jetë, duket se jetesa në këtë tregë jashtëzakonisht të bukur dhe bujare ka ndikuar që të ketë në arkivin e kujtimeve të tij çdo përjetim në vendlindje. Ali Mula mban mend çdo detaj të veshjeve tradicionale të Tropojës, të cilat sipas tij sot nuk e kanë ruajtur as 30%-shin e atyre origjinale. Gajtonat e tyre që ishin disa lloje, nuk i kanë bërë kot. Ishin me 10 fije gajton, me 12 fije, me 14 fije edhe me 16 fije gajtoni. Secila kahin e kishin edhe në tirshit të atë karakteristikën e vetë që dalohet se kush është e prej cilit fis vjen. Pra në përmes këtyne fjeve të gajtonit të këtirshit e dalojshë pa e pyt. O pangat që e bëjshën e të nëshim me senar të burrave ishin vetëm dë bardha me senar që u bëjshën o pangat, mësë ne kishin meste, u quishin ato gjysë meste edhe qëra. Këtë tërja ishin bashkë që shkojshin. Edhe mestet ishin me ornamentet që nisën e bukur, ato grykat e meste, gjithashtu të qërave. Tirshive, të cilët kanë pas vetëm dy ngjyra. Nuk ka pas të zi, së kërë përdojnë tërë, për ka pas boj arë që ishëm na, ishë, si me thonë, një ngjyrë e thyme jo e bardhë, asë zezë, edhe të bardhë të ishë. Këmishat kanë qenë me boj arë të bamen në dorë, dhe me thonë, ishën me ato vje me boj arë, ose të zezë. Edhe të qenishën me gjulpanë e me kravës, këmisha. Mësë nëj ishë mitonë, burrash. Mitoni ishë me krah të gjatë, edhe me tehria, edhe sumëlla, që ishën ato ishën që i nëshën mitonit. Të kalosh kohë me Ali Mulën dhe të dëgjosh rëfimet e ti për Tropojën, orët do të duken minuta. A i kujton edhe dasmën tradicionale tropojane, e cila kishte regullat të shumëta. Dy javë para, u deshke me njëftuë, për me shku në dasëm. Jo ma pak, për arsye se dy javë kish kohë mu përgatit aji për me shku kërështë. Aj marke robe ku mu i kënë njerëze edhe u veshke sa mu i kënëja. Tashtë ju bëshin gati për munisë edhe delke të panxheja i rajke të panit që tashtë jem bë gati munisë ku shukan men më ardë të vinë pa. Marajke kjo koha, fillajke që unisëm. Edhe isha e melodia e tupanit si rajke si janë të i hec e dishin tonë që ata po hecin. Tashti gjatë ultimit me shku me marë nusën kish edhe disa regula të cilat ishin do. Gjatë rrugës kënojshin këngatarë për me ditë katunet që po kalojnë kërshin. Por në atë vend, në atë katunë që kish një vdekje, aty e nalëshin edhe tupanin edhe këngën. Dikush i familje që ka pas vdekin aty, delke me vrap, u delke para, e thënë ke vazhdoni, u dhënë ke leje që vazhdoni kongën. Kjo ishë për respekt të madhë që i kalëshin. Ose ishin të i punuën me kije narë, e nalke dhe i heke nga zjedha kijet, deri si kalëshin kryshit. Se u quike një ceremoni e madhe, si i thonë shumë njerëzore, e në këtë gëzim si kalon, fiton edhe ata, kanë drejt me pushur pak, me një edhe ata me një në shienë, që është një gëzim i madhë që kalohet e në shtonë. Pjeka gji i që ishën këta si ishën me vajzën që ishën kërëqojnë, kërëshqit arqin, në këtë kohë nërëshin e duhën me njëni tjetërin, si ngarët kërëshqit, edhe ishë si simburje, dikush që të ke nga një cingare, thënë ke prej filonit, dikush dy, dikush tri. Këtu të ashtjartë ke koha me dërzuë
vajzën. Edhe baba ose vllai ja dorëzoishin vajzën e babës, dhënrit ose vllait. Dhënrin në atë kohë nuk ardhte kur në pjekje. Në kohën e dorëzimit, ky baba i dhënrit ose vllai i cili ishte e kishin zakon frenin, marshin frenin e kalit edhe nëpërmes rrypa të frenit kalit 3 herë ja kaloishin nusës. Nga kjo bisede këndshme me Alimullën, ne vazhduan për të parë qytetin e Bajramsurit. Në qendër të qytetit të bie në sy rruga e tregut të përgjithshëm, ku qytetarët e Bajramsurit çdo ditë dalin, dikush për të shitur e dikush për të blerë. Tropojanët njihen edhe për një segment tjetër. Në këtë trev gjendet edhe masivi më i madh i gështënjave në rajon, i cili përfshin 3000 hektar. Nga kjo pjesë e Shqipërisë kanë dalë emra të njohur në historinë shqiptare. Aty kanë lindë burshtetas të shumt, të cilët edhe sot janë në funksione të larta shtetërore në Republikën e Shqipërisë. Por edhe në të kaluarën, Tropoja ka dhënë burra të cilët e kanë mbuluar grykën e topit me gjoks. Të jesh në Tropoje të mos vizitosh Bujanin, kjo po thuaj se është e pamundur, pasi që këtu ka ndodhur ngjarje të mëdha si që është konferenca Bujanit, por para se të shkojmë në ndërtesën ku është mbajtë kjo konferencë, ne do të shkojmë të vishojmë shtëpin ku lindi dhe u rrit udhëheci dhe heroi kombëtar Mic Sokoli. Kjo kull, edhe pse 200 vjeçare, vazhdon të qëndroje fort ashtu si i kahije. Për këtë kull kujdeset familja e Monosmanajve në komunën e Bujanit. Kurdo që të shkosh, ajo i ka dyert të hapura për të gjitha ata të cilët duan të kenë një pasqyrë të mënyrës së të jetuarit dikur dhe të mësojnë më shumë për historinë e Mic Sokolit. Për karakteristikat e kësaj kulle, me shumë burje flet Zenel Vidrica, i cili për një kohë ka pasur detyrë shtetërore kujdesin dhe prezantimin e trashëgëmisë së kësaj treve. Kulla i ka shërbyer jo vetëm banorëve për të banuar, po kjo ishte ndërtuar ashtu si gjithë kullat në Kosovë në malësi, janë nërtue edhe për të lujtë rolin e kalas për luft, sepse pushtuësit në kishin në shnjesër, edhe si shtot popli, nuk pranin të vinin të këne legjone karvane një masnjaj, kryet të na, bishtin në stamol, pra, me qindra, jo me pak, po me mija vetë, të drejtuar për ta nënshtruar malësin e Kosovë. Këtu këtë kull e surmoj Magjar Pasha krejt malësinë, por këta e gjujti dhe të tretën ishen dhe tri kulla tjera dhe një kull për tej i rahi me topa, të Markes Krup me topa të kalibrit maljor. Por nuk qej zotit i thënë dhe ka nga thot, kullat forta, kullat e fangit, se fangi thonë venit, nuk po i shem topi i sultanit. Këto kulla ishin prej guri me frengji edhe prej druri. 26 frengji ka guri kjo kullë. Pra të kalzon se ishte ndërtuar edhe për efekt mbrojtje për të kundër pushtuazve. Nan i ka kati i dytë, 12
frëngji ka kati parë se efekti Martineve arma atëra saj ko ishte Martinja, efekti Martinës ishte më i madhën në katë parë. Kurse ky katë ka vetën 5, pra 26 frëngji guri dhe 24 frëngji druri, duke përfshi edhe dyshetlekun që është po prapë pe druri dhe surrilat atje që në qofë së armiku të nëton të t'ingjite i kulës, zbatu e ligji i mërojtës kalas, duke zirë atje nahur, në ahër kazanat në rëshin dëvalj dhe malësori, luftetari malësor, në qofë së armiku në gjitej për shkallë, vinte shkallarit për me hip, ja lëshonin në zverk, në kokë, ja lëshonin shcurila me rëshin dëvaljuar, pra ishte me keqe, e me ramë, ma vdekje për urse sa me mori plumë. Por ky nuk është i vetmi monument që ndodhet në Bujan. Në këtë komun gjendet edhe objekti ku është mbajtë konferenca Bujanit nga ku doli një rezolute për bashkët e 49 përfaqësuesve nga krahina të ndryshme, ku thuaj se Kosova dhe Rafshi i Dugagjinit është krahinë e banuar me shumicë nga populli shqiptar, i cili si gjithmonë, ashtu edhe sot, dëshiron të bashkohet me Shqipërinë. E lëm këtë kull për të prezantuar diçka tjetër nga Tropoja, e cila edhe pse e harruar nga institucionet, duke se nuk është harruar nga natyra. Në këtë zonë, përkasisht në fshatin Fiers, gjendet hidrocentrali më i madh në Shqipëri. Ky hidrocentrali, ndërtuar mbi lumin Drin, ka një digë me gurë, zhavorë dhe bërthan deltine të lartë 160 metra. Diga krijon një rezervuar liçenin e Fiersës me vëllim 2.7 miliard metra kub ujë. Fierza ka një kapacitet prodhimi prej 500 megawatt, ndër më të mëdhenjt në Ballkan. Fal këtij hidrocentrali në vitin 1978, në shtratin e lumit Drin është krijuar liçeni artificial i Fierzës. Ky liçen, i cili arrin rreth 3.2 miliard metër kub ujë, shërben edhe si nyje lidhëse mes banorëve të rrethëve Kukës, Tropoj, Has dhe Puk. Liçeni i Fierzës nuk është vetë një bukurie këtyre anëve. Ca kilometra për tej, gjendet një ndër vendet më turistike në Shqipëri dhe në rajon, Lugina e Valbonës. Ajo shtrihet në qendër të Alpeve Shqiptare në rrethin e Tropojës. Kjo lugin, e cila shtrihet 25 km nga Bajramcuri, e ka statusin e parkut nacional dhe shtrihet në një sipërfaqe prej 8.000 hektarësh. Natyra e këtij parku është e pasur me varietete të përshtatshme për turizëm, peshkim e alpinizëm. Në pjesën e brendshme të parkut ka mjaft shpella interesante, nga të cilat dallohet shpella e Dragobisë. Ka një klimë malore me dimër të ashpër, ereshje të pasura shiu e bore dhe me temperaturat të ulta e periudhë të gjatë me ngrica dhe erëra. Lugina e Valbonës është një nga mrekullit e papërsëritshme të natyrës alpine shqiptare. Ndërsa tani do të vizitojmë liçenin më të famshëm në Luginën e Valbonës, liçenin e Gjemës, ose si që shkrua në këtë tabel, James Lake, Gjempe Bjen James.
edhe pse terreni pa njohur duket se këtu nuk mund të humbisni pasi që këtë rrugë është e shënjëzuar këtu me të shenjat e kuqe, e cila të shpihet drejt te liçeni i Gjemës. Sa e thonë sakrifica që ja vjen. Ky është liçeni i Gjemës për të cilën morëm disa metra rrugë dhe konsideroj që është një pamje të cilën ju nuk duhet ta humbisni dhe pse jo dhe të vini të vizitoni. Në vazhdim mund të shoqëroheni me disa pamje nga Lugina e Valbonës, e cila padyshim është një nga thesaret më të shumuara që kanë trojet shqiptare. E pas këtyre pamjeve shpresojmë që të bindeni dhe të planifikoni një fundjavë në këtë mrekulli të natyrës.